si në Meksik, Shqipëria e dyta në rajon për ekzekutime. Në Shqipëri, në vitin 2018 humbën jetën nga vrasjet e qëllimshme 68 persona, nga të cilët 53 ishin burra dhe 15 femra, sipas të dhënave që janë publikuar nga Instituti i Statistikave. Numri ishte më i lartë se sa autorët e vrasjeve me dashje, që ishin gjithsej 60, për shkak se një person mund të ketë shkaktuar më shumë se një viktimë, siç ishte rasti i masakrës së Selenicës që vrau tet afërm në verë të vitit të kaluar. Në raport me një vit më parë, numri i viktimave që kanë humbur jetën nga vrasje ka mbetur i pandryshuar në 68, por në 2017-ën kishte më pak femra të vrara 12 dhe më shumë meshkuj 56. Instat raporton të dhënat të detajuara për numrin e të dëmtuarve sipas veprave penale dhe gjinisë që nga viti 2015. Nga të dhënat rezulton se numri më i lartë i viktimave nga vrasjet ishte në vitin 2016 me 99 të tillë, nga të cilët 82 ishin meshkuj. Kjo periudhë përkon me masivimin e kultivimit të kanabisit në vend, ku siç është pranuar zyrtarisht kishte rreth 2000 plantacione të mbjella. Të dhënat e Instat tregojnë se ka një lidhje të drejtë mes vrasjeve dhe veprave penale të evidentuara për drogë. Një tjetër tabelë e Instat nxjerr në pa se në vitin 2016 kemi dhe numrin më të lartë të krimeve në fushën e drogës, me rreth 3200 të tilla, nga rreth 2000 që ishte mesatarja viteve të tjera. Edhe 2019-a nuk ka nisur mbarg, ku vetëm javën e kaluar u shënuan 4 vrasje në vend. Deri në fund të vitit 2017, në vend kishte 992 të burgosur për vrasje, nga të cilët 18 ishin femra.